Ja, s'ma mërmenë, s'ka si në eshet letë. Duhet vresu maksimalisht duke ditë dhe cërinë që kemi bërë gjatë këtyre jave, ku 5 javë të fundit kampionatit kemi 2 humi dhe 3 barazime, dhe po shënojmë shumë pak, kështu që duhet të të vlerësojmë maksimalisht dhe të jemi shumë serios në fushën e lojës. Pjesa ofensive e skuadrës tonë të funksionojnë më mirë, sepse duhet jemi koshien dhe duhet jemi me këmë tokë, nuk është diçka e cila ka jetë mirë këtë javë të fundit, edhe ato mundësi edhe rase që ne dhe nuk kemi arritë të shënojmë, pra duhet të jemi të përqendruar dhe të jemi me ide të qarta në mënyrën se si duhet funksionojë skuadër në pjesën ofensive. Kjo është diçka e cila ne e mendojmë shumë mirë do të përballemi me një Skënderbej e cili do mundohet të mbrojë sa më tepër. Pra, ato raste dhe shanse mundësisin a jepen duhet të shënojmë. Tani nuk na falen gabimet, kanë ardhur vjen fundi i kampionatit dhe gjithçka është në llogari, duke ditë se jemi një pikë larg vendit 4 dhe për me siguru Kupën e Evropës na duhet vendi 4, duhet jemi shumë serioz në fushën e lojës dhe sportistët duhet ta kuptojnë shumë mirë këtë. Matematikisht nëse ne arrim vendin e 4, duke ditë se jemi edhe në finalen e kupës, pra është një llogari e cila automatikisht të çon në Europë. Dhe ne duhet të llogarisim shumë mirë se duhet të arrit vendi 4, mos shpresojmë gjithmonë të një ndeshje teke sepse dihet ju e dini shumë mirë se ndeshja finale është finale dhe nuk dihet se kush mund ta marrë kupën. Vëzhgimi është projektu një skuadër e cila si mirë të fiton të kampionatin dhe do ishte e mirë për tifozët, do ishte për gjithë dhe për ne, do ishte shumë e mirë si kur ne të fitojmë kupën në 2 vjetë rradhazi.